Vje mirë që minus 27 gradë, ftoft kërë keni vërrosur gobën. Që tu i keni njerës, ja u kanë lonë midhej. Për pjeket tona shëkullore, sidomos ato të fund viteve 90-a, ekolosit madhë Ibrahim Rugova dhe sistemit paralel, kashin i regjimit egër, e detyruan edhe poplën e Kosovës që të futej në luft. Krau luftës nuk është në luft në ty, por jap jetë edhe sot për ty. Unë Daut Radinaj, do jam zanit.